Andaj të nderuar vëllezër besimtar. Kodi i suksesit familjar apo i suksesit në familje është në tri gjana. Në tri gjana. E para, me pas mëshirë antarët e familjes ndaj njëri tjetrit, me qenë të mëshirshëm. E dyta, me pas dashuri antarët e familjes me njëri tjetrit. Me a dhonë mëshirën, rahmetin se cilët prej antarët e familjes, me dash se cilën prej antarët e familjes. E treta, me gjithë prejhje njëri të tjetri antarët e familjes. Qka do me thonë kje treta, me gjithë prejhje? Po mu knaqë baba kër hinë djallin shpi. Mu knasht nona kur hin djalin shpi. Mu knasht baba edhe nona kur hin vajza në shpi. Edhe vladi kur hin mu knasht kur e shetje babën edhe shenonën. Ju me të bua ta penges, po ta knaqësi, me gjithë prejhje. Se pa njonit jetë një shpia zbrast.